Roland, nga lidhja e parë që zhvilluan bashkë në hapësirën e ABC Live dhe deri më tani, ka detaje të reja nga ana e policisë sa i takon një piste gjurme se për nga mund t'jetë drejtuar autori Aleko Myrtollari? Të vetme risi kemi që policia, drejtuesit e policisë, oficerët e policisë gjyqësore po negociojnë me familjarët, me të afërmit e 48-vjeçarit Myrtollari, për ta bindur atë që të dorëzohet. Në rast, pra, policia thotë që në rast të një kontakti telefonik që mund të ketë autori i dyshuar për këtë vrasje, të mbetur në tentativë tashmë, duhet të dorëzohet në polici. Nuk dim nëse do të ketë në një rezultat konkret këto negociata, nëse autori i ngjarjes do të bindet apo jo, ajo mbetet për të parë. Po kjo është e vetmja risi në këto momente në lidhje me këtë ngjarje. Ndërkohë që të thashë janë vazhdojnë gjithmonë kontrollet edhe tek të njohur, jo më duke të zgjeruar rrethin e familjarëve, por duke shkuar dhe tek të njohurit e tij, megjithatë si që më konfirmoi një burim i policisë, të njohurit e tij janë të shumë të pak të këtu, vetëm po punohet me të njohur të vjetër nga vendlindja e tij. Pasi në qytetin e Korçës, siç e përmendëm, ai ka vetëm një muaj e gjysmë që ka ardhur për të jetuar me qira në vendin ku ndodhi dhe ngjarja. Mbetet për të parë nëse ai që policia po negocion me të afërmit, nëse ai ka kontakt. Pra deri në këtë moment nuk ka pasur kontakt me ta? Nuk ka, familjarët kanë deklaruar që prej ngjarjes, madje familja thotë që kanë tepër se një javë që nuk kanë folur me djalin e tyre. Por ata i kanë premtuar policisë që në rast se ai do të bëjë në një kontakt telefonik, mundet që ta bindin atë. Ndërkohë që siç është procedura në këto raste, janë marrë numrat e kontaktit, telefonit, ti është vendosur telefonin për gjim, për të parë nëse ku janë sinjalet e fundit, antenave që janë kapur, po këto i përkasin sekretit e ti morë dhe nuk mund bëhen ditur. Pra, të gjitha mundësit e ekzistuese të policisë në këto momente janë të vendosura pikërisht për të kryer arrestimin e ti, gjithmonë themi nëse ai nuk ka kaluar kufit e Shqipërisë. Si raportohet gjendja shëndetësore Mariola Myrtollarit, e cila është nështruar një operacionit vështirë për shkak të plagëve që ka marrë nga goditja me thikë dhe tashmë ndodhet në gjendje të rëndë, po si janë shpresat, çfarë deklarojnë mjekët për të? Po, gjendja e saj është stabil, thanë mjekët. Megjithatë, ajo vazhdon të jetë në kujdesin intensiv. Pra, është në sallë në reanimacionit dhe aty po mbahet. Por, parametrat jetësorë sa janë të qëndrueshëm deri në këto momente që flasim. Megjithatë, mjekët përsëri janë skeptik përsa i përket edhe faktit se duhet të kalojë ai 48 orëshi që të japi një garanci totale nëse ajo ka dalë plotësisht nga rreziku i jetës apo jo. Gjithsesi pritet që me shumë gjasa ajo të dalë nga rreziku për jetën. Ku i ka marrë plagët, Roland? Janë tre plagë janë në barkë, ndërkohë që ka çarje në kra dhe pikërisht plagët e marrë në barkë i kanë prekur dhe organet jetësore si që është mushkëria dhe mëlqia. Por ishte blen të përmëndim si që nga kanë deklaru dhe mjekët e urgjensës mbrëm që ishte shpejtësia që fqinjët e kanë sjellë që mos kishe gjak derdhjet shumëtë, ajo që asa shpëtoj jetën dhe i që pëmbajtë. Në rase do të kishte dhe një vones pak minuta ndoshta do t'i kushton të jetën. Ku flasim për autorin i cili ndodhet ende në Arati, Roland, bëhet e ditur se me çfarë automjeti mund të ketë lëvizur ai, me automjetin e familjes apo me sa mund të kem parë fqinjët momentin pasi ka ndodhur ngjarja? Lëvizja mbas ngjarjes ai ka ikur ka lëvizur në këmbë. Por duke përfituar nga errësira, ai është në një zonë periferike, një zonë mbi populluar me shumë pallate, rrugët dhe janë shumë të errta, nga mund të ketë kaluar janë të shumë të mundshme, gjë që askush nuk e ka parë. Madje edhe në mëngjesin e ditës sotme në vendin e ngjarjes ku shkum, shumë nga fqinjit madje nuk kishin dëgjuar përveç se nga media si një gjë se çfarë kishte ndodhur. Në Greqi më the më herët, po. Më the që ai shpeshherë shkonte punonte për punë sezonale. Ka edhe të afërm atje, ka kontakte bashkëpunime nga ana autoriteteve për të kuptuar nëse ai ka mbërritur atje, ka kontakte me njerëz njohur apo nuk e di. Kuptova.
të vetmit kontakte të policisë, është bërë mundur janë vënë në alarm policia kufitare, është bërë kontrolli vijës gjelbër, mbahet në ato vendet që njihen si shtegu i refugjatëve nën vëzhgim, ndërkohë që patjetër aty ishin dërgu fotografi të gjitha të vendet të kartës identitetit dhe në pikën e kalimit kufitar të kapshticës, por që mundësia ishte shumë, probabiliteti shumë i vogël që ai të kalojnë përmjet pikës kufitare. Pra, më tepër mundësia mbetet në shtegun e gjelbër, në brezin e gjelbër të policisë. Por aty ka kamera termike, kontrole janë bërë, deri tani asnjë rezultat. Roland, faleminderit për raportimin dhe nëse ka detaje të reja do të rilidhemi sërish bashkë.